paret duhet të jetë shumë e kujdesshme dhe duhet në çdo mënyrë të çojë procesin përpara në mënyrë që marrëveshja e arritur në mes të presidentit Selvuçi dhe kryeministrit Kurti të përmbyllët me nënshkrim dhe me fillimin e zbatimit. Dhe unë uroj që sa më parë që është mundur qeveria e Kosovës do marrë dhe do filloj me zbatimin e obligimeve të dalë nga kjo marrëveshje, pasi jemi në një vit zgjedhor, jemi në një vit kur kemi zgjedhje në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kemi zgjedhje në Bashkimin Evropian, kemi zgjedhje në shumë vende të rëndësishme dhe i gjithë ky proces mund të prolongohet dhe të shkyhet te mase. Pastaj është edhe një gjë tjetër që ne nuk dimë se kush do jetë në krye të Shtetit të Bashkuara pas zgjedhjeve të shtatorit. Jemi në një situatë kaotike në politikën ndërkombëtare, pra gjë strategjik. Unë mund të them se jemi është një rast që nuk duhet të na ikin nga dora. Se në çoftë një marrëveshje çfarë është edhe pse nuk është me mira e dëshirueshme, por është i marrëveshje që hap rrugët. Ne gjithë duhet të kujtojmë se me gjithë këto probleme, me gjithë këto mos marrëveshje, u shkaktojmë dëme jo vetëm politike, por edhe ekonomike si lëndit tonë, ashtu edhe gjithë rajonit, dhe të hapët mundësia, të hapët perspektivat që në Kosovë, por edhe në gjithë rajonin e Ballkanit, kemi edhe investime nga investitorë të fuqishëm, të cilët hezitojnë në listat fare tani është në mes të Kosovës dhe Serbisë. Pra të hapët jo vetëm pjesa investime, por edhe rruga drejt integrime vera, euroatlantike, që e kemi mësë të nevojshme, si jemi Kosova, pra ka ngelur si një pikë zezë dhe fundit në Evropë, që përsa i përket integrimeve euroatlantike, dhe e gjitha kjo sjell pasaj edhe pasurat e brendshme, largimin e njerëzve nga Kosova, gjëra që janë shumë negative për vendit. Pra ne duhet shohim nga perspektiva se si mund të arrijë një marrëveshje e cila do të normalizoj marrëdhëniet mes nesh, do ketë zhvillim ekonomik, por edhe integrime drejt strukturave euroatlantike.